Ishi fejuari i konkurentes Big Brother VIP Kosova, Vesa Vllasaliu, Mërgim Berisha, ka humbur sezonin e ri pas lëndimit të rënd të pësuar në fillim të javës së kaluar. Ky lajm u konfirmua nga vet klubi gjerman i deklarat për mediat. Kontrollet e ullësishme kanë vërtetuar dyshimin se Mërgim Berisha poson një komputi të ligamentit të kryqëzuar në gjurin e djathtë gjatë stërvitjes. Ai tani do të nënshtrohet një operacioni dhe duhet të marrë një pushim për muajt e ardhshëm. Kjo ndalesë për lojtarin mund të quhet si një fat i keq për të, i mallkuar nga fjalët e rënda të banorëve të shtëpisë më të madhe në Kosovë. Pas historisë së bërë publike mes tij dhe konkurrentes Vesa Vllasaliu, e cila u shpresë u tradhtua 2 muaj para martesës me shoqen e saj të ngushtë, Edona Berisha, që vazhdon t'i hedh poshtë këto akuza, kur gol mos dav të theft këmbën, kishte thënë nga një gërmia pasi dëgjoi vuajtjet e banorës. Ka shkëmbëtuar që futbollisti thotë mirupafshin fushës së blerë, por një kohë të gjatë pas dëmtimit të tij, që konsiderohet të jetë serioz dhe kërkon kohën e durur për t'u rikuperuar. Një ironi e fatit nga mallkimet e një pasnjëshme, apo një ndodhje e zakonshme, kjo mbetet ende për t'u parë nga reagimi i Mërgimit. Pasi të rjaftësohet.